Gjashtë persona që guxuan të dalin siç e kishte bërë nëna në brigjet e një liçeni në Itali kanë marrë gjoba të majme për mos respektim të normave të sjelljes në publik. Ata u pikasën nga policia që po patrullonte plazhet në Abadia Leriana, që sidoqoftë ishte e fokusuar tek respektimi i masave të distancimit social. Të gjashtë persona, të gjithë meshkuj të moshës nga 43 deri në 68 vjeç, morën gjoba nga 3.333 euro. Policia lokale patrullon plazhet në liqenin e Komos më këmbë dhe me barka patrullime. Autoritetet në rajonin verior të Lombardis përpiqen të ndalojnë njerëzit që të mblidhen në numrat mdhej në për plazhet lokale këto ditë vere. Rreth 70 persona u gjetën në këto plazhe, pjesa më e madhe e tyre vizitor nga Amerika e Jugut dhe Evropa Lindore, por edhe nga provincat përreth. Lombardia është goditur më rënd se çdo rajon tjetër në Itali nga COVID-19, edhe pse izolimi po hiqet gradualisht, mbetet e detyrueshme mbajtja e maskave dhe në ambientet jashtme. Por italiana Corriere della Sera shkruan se nuk ishte vetëm maska, ajo që i mungonte gjashtë nudistëve.